Sërish në studio, këtë erë me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Shehu. Zotin Shehu, mi mbrëma juve. Flasim për protestën e studentëve. Po, padyshim se kjo është. Doja t'ju pyesja, do ka një lloj le të themi habie nga opinioni publik përse Partia Demokratike është pothuajse e heshtur, pothuajse e tërhequr në raport me këtë protestë. S'pari një herë, padyshim kjo ngjarje ose mirë këto ngjarje, protestat tërsi që kanë përfshirë vendin të periudhë janë kryefjala e këtyre ditëve. Dhe nuk mund të diskutosh për politikë pa folur për këto, sepse shprehin qartësisht revoltën e njerëzve si pasojë e një qeverisje papërgjegjshme, arrogante, një qeverisje që ka rritur të tepërin nivelet e varfërisë, një qeverisje cila kërkon të shkatërrojë dinjitetin njerëzor, pronën, shtëpitë, mos respektojë as konceptin e të drejtës kushtetuese për studime të të rinjve. Pra, një qeverisë realisht që po detyron qindra mijëra njerëz të marrin rrugën e azilit nga sy të këmbët dhe mos mendojnë më të kthehen në Shqipëri. Pra, padyshim janë këto elemente, shumë të tjera, unë i thash shumë shkurt, të cilët përbëjnë thelbin e protestave që kanë nisur në vendin tonë në këto periudha. Ju thatë, Partia Demokratike nuk është përfshirë. Unë do them se Partia Demokratike është përfshirë gjërësisht, thellësisht në luftën politike në vend, dhe është ajo që ka ekspozuar, ka qartësuar dhe po qartëson për ditë para njerëzve problemet e mëdha të vendit, dhe është ajo e cila po tregon që e vetmja zgjidhje është rrëzimi i kësaj qeverie, largimi i këtij kryeministri dhe hapja rrugë e zgjedhjeve të lira të ndershme. Dhe si të tillë në Shqipëri ka shumë protesta. Është protesta e banorëve të Astirit, është protesta e minatorëve që sot ju bashkuan studentëve, janë protestat të tjera që ka ndodhur për çmimin e naftës, për problemet bujësore, është e protesta e studentët. Partia Demokratike, dhe gjithë ne, e shikojmë të protest absolutisht si një moment zhvillimi shumë të rëndësishëm për demokracinë shqiptare, sepse është një moment i cili të regon ndërgjegjësimin e universitetit, i cili është thelbi i kulturës, i intelektualizmit, i rinjës e shpresës. Duhet ju pyes, Zoti Shehu, edhe si profesor mësimdhënës në universitet prej dekadash. Qëfar nuk shkon në universitetet shqiptare, qëfar nuk shkon në ligjin e arsimit lartë? Shiko, në universitetet shqiptare nuk shkojnë shumë gjëra. Ka shumë gjëra nuk shkojnë, një pjesë tyre janë gjëra që nuk shkojnë në tërsinë shoqërinë shqiptare, një pjesë tyre janë gjëra që nuk shkojnë në universitet. Studentët, unë vurare sot, kanë prekur qartësisht dy element. Dhe mua më duke se kjo të regon që ata janë thelluar në shkaqet e problemeve. Kërkojnë abrogimin e ligjit të arsimit lartë, kërkojnë dhe ndryshimin e buxhetit për arsimin e lartë apo për arsimin tërsi. Dhe kanë shumë të drejtë, sepse nuk mund të bëhen përmirësime në sistemin universitar pa goditur këto dy element të cilët janë përgjegjësit kryesor të asaj që po ndodh në arsimin e lartë dhe kanë qenë kali betejës si qeverisë Rama, e cila e konsideroi këtë reformë të dështuar si reformën më të mirë të saj. Kjo qeveri çfarë bëri? Kjo qeveri kërkoi të bëjë disa balloma apo kërkoi të mbuloj me gjethe fiku problemet e vërteta. Dhe deklaroi dhe tha që gjërat rregullohen, do rregullohen pa prekur ligjin, pa prekur buxhetin. Ai unë shtroi pyetjen, pse nuk rregullohen përpara? Kur ishte kaq thjesht që problemet të rregulloheshin pa prekur ligj dhe pa prekur buxhet, pra me një shkop magjik. Pse nuk rregullon përpara? Kush është përgjegjës për këto gjëra? Kush do mbaj përgjegjësi për këtë gjë? Pra, realisht, mua më duket se kemi një tallje të re të kësaj qeverie, të cilën studentët e kuptuan qartësisht dhe e drejtuan goditjen e tyre, protestën e tyre, grevën e tyre, se për mua kjo është një grevë, nuk është thjesht protestë. Kjo është një grevë e gjithë sistemit universitar shqiptar. Është një grevë e vërtetë. E kundër në dy pika thelpsore të kësaj probleme, të këtyre probleme të mëdha që ka sistemi universitar shqiptar. Presidenti i Republikës me shumë të drejtë ktheu buxhetin.
përpara vitit të ri. Këta u tallën. Ata nuk planuan as ta shikojnë, jo më të ndyshojnë dhe të korrigjojnë. Dhe thanë se ky shkon. Një buxhet i cili ka 2.2% të GDP-s për arsimin, pra që është një buxhetet më të varfra në Europë. Si mund të shkojë kur kjo qeveri, kjo rilindje para 6 vjetësh premtoi 5% të GDP-s për arsimin, ashtu si për shenjësinë. Premtoi po kaq, premtoi dhe shenjësi falas, dhe sot të dyja ato sektorët jetësor, thelpsor të shoqërisë njerëzore, arsimi dhe shenjësia janë në kolaps të plot. Njëri e ka buxhetin 2.2% të GDP-s, tjetri nuk e ka shenjësia, nuk e ka as 2.2, e ka midis 2.1-shit edhe 2.2-shit% të GDP-s. Pra, realisht, problemet janë shumë të thella dhe studentët me zgjuarësi kanë kapur thelbin e problemeve. Partia Demokratike dhe ne gjithë i mbështesim, por ama kjo është një lëvizje e tyre. Dhe ne respektojmë këtë lëvizje të tyre. Respektojmë këtë, duhet konsideruar këtë si një sinjal shumë të rëndësishëm për ndërgjegjësimin e shoqërisë shqiptare ndaj problemeve që ka vendi dhe ndaj domosdoshmërisë së ndryshimeve të mëdha të thella të vendit. Absolutisht, e respektojmë dhe respektojmë këtë gjë, duke mbështetur politikisht kudo me gjitha forcat tona dhe duke kërkuar që opinioni publik shqiptar ta mbështesë këtë lëvizje të mrekullueshme të studentëve. Mirë, kjo lëvizje, po kjo lëvizje ka dhe një lloj adversioni, një lloj armiqësie, le të themi, gati-gati armiqësie me politikën. Jo. Filet e tyre janë jo politik, ankohen që partitë kërkojnë, partitë opozitare kërkojnë ta monopolizojnë. Unë nuk do thoja kështu, unë e shoh me shumë simpatik këtë lëvizje. Një lëvizje cila godet ligjin, godet buxhetin, godet qeverisjen, që për gjërat të cilat përgjegjësia është e qartë e qeverisjes. Ne nuk kemi pse të bëjmë fajin gjithë klasë politike shqiptare. Padyshim, politika ka fajt e saj, ashtu si gjithë pjesët e tjera shoqërisë kanë fajt dhe përgjegjësitë e tyre, por për gjërat që janë qartësisht të lidhura me përgjegjësitë e saj qeverisje, me regresin që ka bërë kjo qeverisje në zhvillimet e vendit, me një situatë shumë të vështirë ekonomike kush ka ndanisur vendi, i cili prej 6 vjetësh nuk ka asnjë investim të huaj serioz perëndimor, i cili prej 6 vjetësh nuk ka as rritje rrogash, i cili prej 6 vjetësh është një stagnacion të plot, dhe ku njerëzit prej 6 vjetësh e kanë mendin vetëm për të ikur. Pra u mendoj ti do të vëmë gishtin të qartë të shkaktarët e kësaj gjendje, dhe shkaktarët janë ata që qeverisin. Okej, unë jam dakord që ne si opozitë duhet të jemi më aktiv, më dinamik, më komunikues me njerëzit, më transmetues, më sqarues, më pranë njerëzve, më në terren, jam shumë dakord me ju. Po shkaku janë ata që qeverisin, sepse nuk kanë 6 muaj që qeverisin, dhe që të fshihen mbrapa gishtit dhe mbrapa tjerëve. Kanë 6 vjet që qeverisin, erdhën me premtime të dosit të inqiet në Shqipëri, dhe çfarë sollën? Sollën ferrin në Shqipëri. Pra kjo është e vërteta, ky është realiteti dhe mua më duket se këtu do të jemi të qartë të gjithë për vënë gishtin në plag, se po nuk e vënë gishtin në plag, nuk e korrigjojmë dot atë. Dhe fatmirësisht unë shoh që këto lëvizje popullore, janë lëvizje popullore dhe kur ka lëvizje popullore, tregon që kazani zihen, jo e kazani që thotë Rama, po kazani vërtet i njerëzve zihen dhe po bëhet gati të shpërthejë. Po a jeni ju don si opozit në rolin që duhet që ju takon të bëni. Sepse shikoj për shembull nëse të gjithë prisnim çfarë do ndodhte sot në datën 7, protesta e studentëve të cilët kishin bërë thirrje edhe qytetarëve që të bashkoheshin atyre, ndërkohë do unë që kryetari i Partisë Demokratike të mobilizonte njerëz të tij gjatë gjithë këtyre ditëve. Shkon do unë dhe takon le të themi do unë me Ndu Thaçin në Maqedoni, dhe i thot voto për jo, ndryshimet kushtetuese në Kosovë. Kam përshtypjen se kryetari ndoshta nuk i ka përcaktuar saktë kryetari i prioritetet e shefit opozitës shqiptare. Kryetari i Partisë Demokratike po përpiqet të luajë rolin e tij në Shqipëri për forcimin e opozitës shqiptare. Dhe kjo lidhet thash që me masat tonë organizative, që me kongresin që patëm, që me Këshillin Kombëtar që mlodhëm, që me reorganizimin e partisë, që me mesazhet politike që po japim dhe padyshim dhe me një organizim në teren të njerëzve dhe të forcave të cilat realisht po ngrihen dhe po kërkojnë të protestojnë.
Por ama kjo nuk do thot që kryetari i Partisë Demokratike apo Partia Demokratike duhet të interferojë me një lëvizje studentësh, e cila ka mirë qartësisht qëllimet e saj të qarta, e cila ka mirë të qartë idetë e saj, vizionin e saj, dhe bën pjesë në një lëvizje, dhe është një pjesë e një lëvizje të gjerë popullore që po zhvillohet në Shqipëri. Pra, nuk ka shablonizma këtu. Nuk mund veprohet me studentët siç po veprohet me banorët të Astirit. Janë dy elementë që kanë diferencat e tyre. Pra, neve respektojmë absolutisht zgjedhjet e gjithkujt që proteston. Rëndësi ka të protestosh. Rëndësi ka të kërkosh rrëzimin e kësaj qeverie, ndryshimin e ligjit të shtrëmbër, ndryshimin e buxhetit të shtrëmbër dhe vendosjen e drejtësisë në Shqipëri. Pastaj padyshim rrjedha do të çojnë në domosdoshmërinë e zgjidhjeve të mëdha politike në vend. Cilat janë këto zgjidhje? Dhe i shikoni në horizont? Absolutisht, unë i shoh shumë qartë në horizont. Çfarë shikoni? Dhe zgjidhjet janë zgjidhje reja të lira në Shqipëri. Përse do të cilat do të çojmë në ndryshim? Kjo shumicë ka të paktën 78 nga 140 mandate në deputet në parlament. Shiko, kanë pas shumicë që kanë pas edhe më tepër dhe kanë bërë kolaps të plot në moment caktuar. Do të them që kjo shumicë po e bën kolapsin e plot, po e bën për shumë arsye. Po e bën për problemet e mëdha ekonomike që ka vendi, po e bën për izolimin e thellë nga perëndimi që ka ky vend, asnjë investim në 6 vjet nuk ka Shqipëria nga perëndimi. Po e bën në atë ikje masive të njerëzve larg Shqipërisë si pasojë e asaj që nuk shohin asnjë shpresë në Shqipëri. Po e bën padyshim në arrogancën e kësaj qeverie që sa vjen shtohet dhe shton padyshim reaksionin dhe i shkurton ditët të kësaj qeverie. Po e bën edhe në simptomat e brendshëm që ka kjo qeveri. Çfarë bëri kjo qeveri? Kjo rilindje para pak ditësh ndryshoi 7 ministra. Ndryshoi një qeveri duke mos patur besim as të njerëzit e saj. Po është normale, jo, ndryshoi. Jo, është normale fare. Dhe unë shtroj pyetjen. Ai kryeminist që i solli një qeveri pothuajse teknike, ai e kupton që është fundi i tij. Ai kupton që është fundi i tij kjo gjë. Dhe padyshim, ai jo, kjo është një sinjal që kolapsi rilindjes është shumë e afërt, sepse realisht kjo qeveri më, jo vetëm që nuk i takon më PS-s, po s'i takon asë rilindjes tashmë. Është një qeveri sui generis, e përbër nga element të cilët realisht, përveç inkapacitetit profesional, kanë shumë probleme të tjera. Është një përbër nga element të cilët nuk i lidh asgjë me PS-n, e cila është lëndë është denigruar prej kohësh. Zgjedhje politike e kryeministrit ajo. Po kryeministri më vjen keq, nuk është sultani i partisë. Kryeministri nuk është sultani i Shqipërisë. Kryeministri ka një mandat nga partia e tij dhe duhet të respektojë atë mandat nga partia e tij. Nuk e falenderoni që sepse e hap jo, gamën e zgjedhjeve jo, të tij. Edhe jashtë Partisë Socialiste. Ai unë e falenderoj për një gjë. Sepse me këtë që po bën, ai po tregon që i po afrohet kolapsit të qeverisjes së tij, të kolapsit të pritur tashmë me padurim nga shqiptarët dhe që do si ndryshime të reja në vendin tonë. Pra, edhe vetë zhvillimi i ngjarjeve brenda tyre tregoi që ky kolaps, si on thash pak përpara, është shumë i afërt tashmë në Shqipëri. Ndërkohë, ju si e shikoni zgjedhjen, do të jenë zgjedhjet lokale bashkë me ato politike? Shumë probabil. Në mos përpara politiket. Është shumë probabil. Në mos e theksoj prapë. Në mos përpara politiket. Sepse ngjarjet si do arrihet deri aty. Ngjarjet po precipitojnë. Institucionet funksionojnë. Njerëzit, shiko, po arrihet sepse kazani vërtet e them edhe një herë tjetër. Po. Kazani vërtet i protestës njerëzore po bëhet gati për shpërthim. Jo kazani që thot kryeministri. Po kazani vërtet i protestës njerëzore po bëhet gati për shpërthim dhe do shpërthej. Prandaj këtu e shoh absolutisht zgjidhen unë ndaj një regjimi cili në 6 vjet u bazua në korrupsionin e thellë, u e mbushi vendin me kanabis, nga kanabis e çoi vendin trafikun e heroinës dhe kokainës, i cili bëri që krimi të dominojë institucionet, jo se nuk ka pas korrupsion përpara, jo se nuk ka pas krim përpara, por institucionet kanë luftuar krimin. Tashmë krimi dominojë institucionet. Duke u bënë në këtë mënyrë, do them unë, problemi i madh i Europës, cila nuk na takon, nuk ka pse ta bëjmë të gjithë mikurisë të gjë, ka ardhur koha e pikërisht ndajmi
nga këto gjëra. Si gjykoni don emrat që zgjodhi në kabinet? Çiko, unë dua t'ju pyes si ish ministri jashtëm. Don si gjykoni zgjedhjen e një e ish don zonës ministrit aktual të jashtëm. Çiko, së pari një herë unë do të them dy fjalë në përgjithësi. Po. Unë e konsideroj këtë zgjedhje zgjedhjen si zgjedhjen e atit i cili kapet pas pjes kashtës, sepse po mbytet. Pra, kur ministri kërkon të krijoj, të sajoj, të shpiki, të kapet me shpresave të kota, si a po mbytet dhe kërkon të shpëtoj duke kapër në pjes kashtës, të kashtës. Kështu dhe këtë kryeministër, hodhi këto emra për një qeveri, duke menduar se në këtë mënyrë do të maskoj të vërtetën, duke menduar se në këtë mënyrë do krijoj përsëri një propagandë nga propagandat e tia, dhe do heqi vëmendjen nga problemet e vendit duke krijuar gjëra shpresa të qytetarët të pa argumentuar të pa bazuar që s'mund t'i krijoj. Unë do të them një gjë se ky kryeministër ditët e fundit u mund në atë që ky e konsideronte gurin tim më të fortë, cilë në propagandën. Studentat e dërmuan. I dëgjova sot. Studentat e dërmuan të kryeministër. Atje ku mendonte, jo se ishte, më i fortë se çdo tjetër në propagandë, sepse realisht i gjithë ke regjimi 5 vjeçar, 6 vjeçar i tia ishte mbështetur mbi një propagandë të rreme, mbi një propagandë surrealiste, mbi një program në 3D, e cila ju shkërmoq brenda pak ditësh nga lëvizja studentore dhe nga studentët e mençur intelektual vizionar të Shqipërisë. Pra, ky u mund atje ku e mendonte që kishte pikën më të fortë. Në propagandën, studentët e dërmuan, duke mos i lënë më tashi asgjë në dorë, sepse gjithë sistemi i tij ishte bazuar mbi surrealizmin, mbi 3D-n, mbi propagandën. Dhe kjo i ngjë edhe kjo u shkërmoq. Si pra, si e shpjegoni faktin që si po i trajton dekretet presidenti i Republikës? Fillimisht don ka unë mendoj që i ka pranuar shkarkimin e gjithë ministrave me përjashtim të ministrit të jashtëm zotit Bush. Do vim dhe atje. Shiko, unë mendoj që presidenti i Republikës po vepron me mençuri, po vepron me qetësi dhe brenda niveleve kushtetuese. Presidenti i Republikës pranoi ata ministra të cilët vinë nga deputeti, sepse janë të kontrolluar, janë të verifikuar, sepse si sot e kushtetuta do të jenë të barabërtëshëm. Po, kriteret janë të njëjta. Nuk pranoi dhe nuk ka pranuar akoma se kërkon të verifikoj, padyshim ministra dhe njerëz që vinë nga arsira duhet të verifikohen përpara. Ata të cilët nuk kanë të qartë letrat apo rekuizitet për të qenë ministra. Është detyra e tij kushtetuese ta bëjë këtë punë. Presidenti nuk është noter, edhe noteri verifikon. Pra, ka të drejtë ta refuzoj. Absolutisht, do t'ju them këtë gjë kur flas për ministrin e jashtëm. Nuk është noter, edhe noteri verifikon dhe ka përgjegjësi për atë që bën. Pra, presidenti kërkon të sqarojë veten e tij, sepse ka një përgjegjësi të madhe para opinionit publik shqiptar për firmat që vë dhe nuk kanë firma kot. Nga ana tjetër, unë mendoj me shumë të drejtë, a i dau veç ministrin e jashtme. Sepse qështë e ministrin e jashtme, është një qështë e sui generis. është një qështë e më vete. Përse? Sepse e para njerë, ministrin e jashtme, është një dikaster me një nësi të jashtë zakonshme për një vënd. Po në them se për Shqiprin, jo vetëm për Shqiprin, po dhe për rajonin, dhe aqë më shumë në momente aktuale, që po kalon Shqipëria. Pra, presidenti, duke mos qenë as pak i bindur me shumë të drejtë për kandidaturën që erdhi, dhe duke menduar se verifikimi mund zgjasë gjatë, pa të më shumë mendoj unë, nuk gjykon që Shqipëria mund ngeli pa ministër të jashtëm, i cili është një problem kyç në një vend, dhe aqë më shumë për të zhvillime që ne kemi të ashti. Pra në këtë mënyrë, presidenti diferencoj me të drejtë, unë do thoja ministrin e jashme. Si do të veproj? Nuk ju bindë emri që ka zgjedhur? Unë nuk do atë japë këshilla presidentit. Unë
publikova një status edhe dy ditë para se presidenti të merrte vendimin, ku dhash një opinionin tim dhe duke pritur mendimin e tij, fatmirësisht pash që vendimi i presidentit ishte racional, brenda standardit kushtetues, dhe ishte një veprim i cili kërkon të mbrojë dinjitetin e vendit. Të vim këtu. Çfarë ndodhi në Itali me presidentin Mattarella? Refuzoi ministrin e financave. Ministri refuzoi kategorikisht. Po. Pse ke shprehur kundër euros? Se ishte shprehur kundër euros. Po një ministër i jashtëm i cili vjen absolutisht nga inkognito, nga e panjohura. Vjen nga Prishtina. Çfarë të keqe ka të jetë nga Prishtina, gjithsesi është shteti shqiptar. Unë nuk thash që ka të keqë nga Prishtina. Nga Prishtina mund vinë një personalitet i shquar. Dhe okay. Ashtu i cili unë kishte jetuar në Shqipëri për vite tëra, të kishte krijuar personalitetin e tij, të kishte krijuar fizionomin e tij, të dieshin mendimet e tij, të dieshin pozicionet e tij, të dishin ç'mendon për politikën e jashtme, ç'mendon për marrëdhënien ndërkombëtare, ç'mendon për këtë partner apo atë partner. Kurse ne këtë kandidaturë për ministrin e jashtëm e njohim vetëm nga një deklaratë që bëri, i cili u solidarizua apo mbështeti një teori shumë të rrezikshme për Shqipërinë dhe për rajonin, që është një teori e cila ka lindur në Beograd dhe që është coptimi i Kosovës. Pra vetëm nga kjo që e njohim. Dhe absolutisht vjen padyshim si një sponsorizim i argatëve të Beogradit në Prishtinë apo në Tiranë pikërisht për të mbështetur këtë teori. Are në këto kushte, si do veproj presidenti? Pa dyshim që presidenti së paku do verifikoj. Të vim dhe Mattarella. Mattarella blokoj ministrin e financave vetëm për një pronësim që kështë bëra i për problemin e erot në një apo dy artikuj dhe nuk u këthujem brapsh deri sa i solën tjetër ministrë të financave në Itali. Pra, edhe mos harojmë se legjislacioni shqiptar me legjislacionin italian janë shumë të ngjashëm dhe në kompetencat prezidenciale. Pra në këtë mënyrë unë mendoj që presidenti po bën rolin e tij në mbrojtje të vlerave tona këtu si Shqipëri, në mbrojtje të sovranitetit ton dhe në mbrojtje të stabilitetit të rajonit në tërësi. Pra në këtë mënyrë unë do them se kërkimi dhe maskimi i shkaqet e vërteta për këtë kandidaturë e cila lidhet, unë do thoja, me ngjarje edhe me veprimtari të rrezikshme edhe për komunën shqiptare, por edhe për rajonin, me një nacionalizëm grotesk, është qesharak. Mos më shifim reagishtit, të themi gjëra si janë, dhe mos kërkojmë që të maskojmë të tilla veprimtari të rrezikshme, të cilat kanë sponsorizuar dhe kërkojnë të vënë në krye të diplomacisë shqiptare të tillë persona të cilat njihen vetëm nga ky qendrim që unë do të konsideroj i rrezikshëm për stabilitetin e rajonit, duke kërkuar të masojnë të gjë me nacionalizëm grotesk, i cili është kresisht pasens dhe që bjen ndesh absolutisht me realitetin. Zoti Shehu, falenderoj për intervistën. Faleminderit juve.